dona zek kancerit. Kuva 208 dollar. Dhe këto kalori që harxuam me vrapin, le të shkojmë ti marrim përsëri me Starbucks. Në qoftë se nuk e dini, mbase mund t'ju duket kështu. Hey, tani po bëjmë gati për palestër, sepse është e njëjta, dhe jam pak me vonesë. Jo se jam me vonesë, po unë gjithmonë kam qef të shkoj shumë early, shumë herët në përvënde. Në qofë se nuk jam herët, nuk quve. Do më thënë, mund të shkoj një orë për para. Ta mam shqiptare, prisni t'juve këtu. Dhe, qëfar hëngra para palestër, ju e pat, ishin, quen overnight oats, i bleva të gatshme, por mund t'i bëni vetë, thjesht tërshërë, dhe kishte kafe brenda. Diçka tjetër, Ralfi nuk ka mundësi mami të flasë me ty tani. Ralfi do vetëm vëmendje. Leukemia. Dhe... Ha? I'm vlogging. Okay, Ralfi iku, por doja t'ju thoja që po më hahet ushqim prap, sepse e hëngra ushqim në orën 7, tani është ora 8:30, mua më hahet prap. Dhe duhet të hap diçka. Po nuk hëngrëm, bëhemi e gjeta. E gjetëm ta gjesh. E gjetëm ta gjesh. Do provoj këtë. Është një produkt që ma e kam parë kudo në TikTok, më kanë rekomanduar shumë njerëz, po jam në më dyshje sepse e ka shijen më të mirë se që duhet, do më të ndihë qka të keqe ka këtu. Është shumë e mirë, do më ndihë qka të keqe ka, sepse nuk kam mundësi ti të ka që mirë, dhe të mos ketë sheqer. E kam pak me frikë këtë produkt, sepse ledzova disa lajme që keqë të retorin kafshët. Por unë gjithmonë këtë bëj para palestre, as pre-workout, as një gjë, vetëm ushqim në mëngjes, unë palestrën në gjithmonë e bëj në mëngjes dhe kam trajner personal. Nuk e bëj çdo gjë vetë sepse nuk e bëj. Duhet të më shtyj dikush. The whole thing is you're sitting in. Pse jam kaq e bardh? Dhe përtoj të shkoj, por nuk funksionon kështu njerëz. S'ka të bëj për ton apo s'për ton, thjesht duhet ta bëni. Motivimi nuk vjen më përpara. Duhet të keni disiplinë, duhet ta bëni gjën dhe pastaj vjen motivimi. Votimimi. Okej, okay, duhet të iki që mos bëjmë vonë sepse në këtë moment po bëj procrastinate. Sepse po përtoj. Mirë se erdhët në lagjën e palestrës. Hey Yuje, sa po mbarva palestrën dhe sot në fakt nuk ishte shumë e lodhshme sepse çdo 4 javë mua më bëhet një program i ri, pra më ndryshohen ushtrimet, bëhen ose më të vështira, ose ushtrime komplet të ndryshme. Dhe prandaj më pëlqen të shkoj në trajner, normalisht që jo të gjithë kanë mundësi të shkoj në trajner, por edhe unë, në qoftë se nuk e dini, unë nuk është se jam e pasur, në qoftë se nuk e dini, në base mund t'ju duket kështu, që jam, por nuk jam. Vajza vetëm në ndërpret kur jemi në pik të muhabetit. Ta po postova një vlog dhe kisha pak me më dyshje, por duhet ta postoja sepse jo çdo vlog duhet të jetë shumë i bukur. Duhet të tregoj edhe vlogje, do me thënë, kur nuk ndihem shumë mirë, mendërisht dhe spiritualisht, sepse kam idenë që këto lloj vlogjesh mungojnë, sidomos në Shqip, sepse në anglisht ka i plot. Dhe thjesht duhet të tregoja që ishte një ditë jo e keqe, jo e mirë, dhe në qoftë se të ju nuk jeni ndier mirë ose keq kohët e fundit, është okay, sepse dhe unë kështu si ju. Nuk do të thotë që isha shumë e mërzitur, më shumë isha për këtë situatën e Rusisë me Ukrainën, plus që isha i irrituar dhe thash pse jo mos bëj një vlog dhe thjesht të flas pak si një lloj terapie, le të themi, por nuk quhet terapi. Gjithsesi sot ndihem më mirë, edhe pse në fakt kam një dhimbje tek barku, jo bark, është si ta shpjegoj. Nuk di si t'ua shpjegoj çfarë vendi është. Është në anë, në brinjë, le të themi. Dhe është pak si dhimbje
kafe njerës. Është shumë e mirë. Unë gjithmonë e porosit online në aplikacion. Dhe doja të thoje që në Amerikë gjithmonë, jo gjithmonë, po në North Carolina, ku unë kam jetuar për 10 vjet ose 9 vjet, njerëzit gjithmonë e mbajnë derën hapur. Do me thënë, kur jeti mbrapa tyre, e mbajnë derën hapur, janë shumë të sjellshëm. Kurse në Kaliforni nuk bën vaki, kur thonë korçaret, nuk bën vaki, të të mbajë njerit derën hapur. Unë gjithmonë e mbaj, sepse më ka mësuar gjyshja të jem e mirë. Por... por nuk e di, më vjen shumë i natë, sepse nga njerë unë jam me dy kafe dhe ta përplasin derën në fytyrë, kështu që mos të bëni kështu dhe ju, mos të bëni si këta njerëzit. Sa po edhe në farmaci, të merja disa prescription për flokët dhe paguva $208. Nuk e di në u thash dje, në video e kaluar, por kisha një takim me dermatologjistën për flokët, sepse dua të përmirësoj skalpin dhe do më dha disa medikamente. Plus e pyeta edhe për fytyrën, si ta pastroj më shumë, si ta bëj, si të bëj më bukur me një fjalë, jo më bukur, po si ta shpjegoj. Dhe më dha retinol, por retinol jo të blerë nga dyqani, kështu nga farmacistja. Dhe sinqerisht u shokova, sepse kam dhe insurancë, për 4 gjëra pagova $203. Katër gjëra që nuk janë bazike. Imagjino ti isha me diabet, unë s'do blija kafe për ditë, le të themi këtë. Tani jemi në Target dhe do të ble një protein shake nga kjo që ja treguam përpara, sepse më rekomanduan shumë veta dhe ishte shumë e mirë dhe ka 30 gram protein plus nuk ka fare shiqer, vetëm 2 gram diçka e tillë, kështu që do ta provoj. Shpresoj të ketë Target dhe këtë do bëjmë. Dhe në fakt po shikoja por janë Instagram pak dhe po shikoja këto lajmet e Ukrainës, ta do më thënë, ndihem aq keq, më duket e pabesueshme, më duket sikur do jemi në luftë të gjithë, dhe kjo situata e Covidit, do më duket sikur të gjithë njerëzit do ta studiojnë në një 10 vjet më vonë, dhe do thonë, kush ishte shkaku i luftës, se do filloj me Covidi, ishte shkaku i parë, njësoj si në luftë e dytë botërore, që ishte që u vra i princi në Austro-Hungari, që i thonë është paka shumë shkaku që u bë lufta e dytë botërore. Nëse është, do përpiqem të shmang lajmet, po edhe kjo nuk është zgjidhje. Nuk patëm sukses, kështu që do shkojmë në Costco. Njerës, djeli, jam shumë sore, pra me vemrin shumë muskuj të sot. Ralfi, që fa për ben? Stop it! Shumë muskuj dhe nuk duhet të vrapoj. Au, Ralfi, po, zemra po vesh këpucët. Duhet të shkojnë dhe të nxjerim Ralfin për shëtitje në fillim. Ralfi, më lërë të vesh këpucët. Më lërë, duhet të talaj Ralfin sot, sepse... kur vesh këto gjërat, këto bluzat, e po lirë më rahat, po këmi. Nuk bëm do të mu habet njërë, sepse nuk më le djali. Salfi, do ikim? Hajde ikim, shpetë të ikim. Shpetë. Vura kapeden, sepse me bie shumë djali në kokë, dhe duhet të mbroj fytyrën. Dhe edhe pse me kapele gjithmonë e ndjej veten shumë stupid. Nuk e di, nuk më pëlqen si më rinë kapelet, por kjo nuk ka rëndësi, sepse është për funksionalitet. Dhe erdhi momenti për të shkuar, edhe pse e shtyva sa më shumë të mundem, por nuk ka rëndësi. Kështu që le të shkojmë. Sot kemi për të bërë 1.075, ndërsa nesër kemi për të bërë 2.050. Kur e mendoj nesër, por nuk kemi pse mendojmë nesër, do fillojmë me sot. Okej. Okay. Ralfi e ka në Terezi. Këtë punë bën. Ralfi do të luajë.
I cu de sot. Njerës sa po vura re që nuk kemi më qumësht dhe duhet të shkoj të ble. Dhe normalisht që Whole Foods, aty ku e ble këti qumështin unë, është ngjitur me Starbucks. Dhe edhe sikur unë të dua të heq dorë nga Starbucks, mua se si më del kjo rruga, nuk e di se si, por do shkojmë pa tjetër dhe do t'i blejmë ve Charlton diçka, sepse i duhet kafe dhe ati. Dhe për to t'i shkojmë në fakt, sepse jam shumë e lodhën nga vrapi. Sot e bëra 4 sekonda më të gjatë se të martë, por zakonisht të premteve jam e lodhur, sepse kam bërë dhe dyre palestër, është dhe fund javës, të shohim nesër. Nesër e kam me frikë, gjithdo të shtunë e kam me frikë, sepse është vrapi gjatë. Du të pim dhe ujë, sepse hiq nuk kemi pirë, dhe këto kalori që hargjua me vrapin, le të shkojmë t'i marim për sëri me Starbucks. Bësha ka, unë në fakt, jo, shaka nuk bëj, sepse është e vërtet, po, po unë vrapin e nisa më shumë si një challenge, sepse konsideroja të pa mundur. Do më thënë, unë e konsideroja vetën time të bënde, po se kam bërë akoma, po të bëja vrap 5 km pa ndaluar, e konsideroja të pa mundur për vetën time, po flasë për gollet time. Kështu që e nisa edhe më shumë për zemrën, për shëndet, për kardio, jo për të humbur peshë, sepse nuk e konsideroj aq shumë të rëndësishme për momentin, të rëndësishme konsideroj të ndihem mirë me veten time, plus që do ishte shumë bukur të në vend të dhjamit ose të yndyrës, si bie të dhjamit po, të kisha muskul dhe kjo besoj se ka funksionuar sepse e shoh veten në pasqyrë dhe duket ndryshimi, sepse ti mund të peshosh, po ja fut një numri kot. Po ja fut kot, sa mund të jetë një okay, po themi, ti mund të peshosh 100 kg, right? Në qoftë se ti je 100 kg dhe e ke të gjithë muskujt, nuk ka problem që je 100 kg, është e gjithë thjesht nga muskuli, më kupton, është e shëndetshme. Kurse në qoftë se je 100 kg ose në qoftë se je 70 dhe e gjitha është dhjam, nuk ke muskul, unë do ta konsideroja 100 kg më të shëndetshëm, sepse muskuli është më i rëndësishëm se sa dhjami. Me gjitha të, po ja fut pak kot, sepse nuk kam bërë research, është tjesht një mendim, po mund të akim gabim. Kjo kapelja është kapelja që më ka pëlqyer më shumë për punë vrapimi, sepse është material që edhe po të dirësitet thahet, plus që e ka këtë kështu të ngusht, nuk e ka të drejt, sepse duke me të shu ditëshme, kështu nga njerë kur janë të drejta. Ma nxjerr për kokën time të vogël, sepse kam kokën shumë të vogël këtu lart. E kam si vezë. Kur e ve këtë, më duket vetja si vezë. Po, dhe ka dhe këtë pjesën këtu ku mund të ndirni flokët dhe nuk lëviz. Plus që është dhe gri, edhe po të bëhet pis nuk është të duket shumë, kështu që më ka pëlqyer shumë. Sidomos të shtunave njerëz është kaq vap kur vrapoj unë, saqë më duhet patjetër një kapele. Ok, si thoni, të shkojmë në Whole Foods. Bleva shumë pak gjëra. Bleva këtë turkey, këtë bacon turkey, jam e fiksuar këtë fundit edhe në sanduiç. Dhe si që kemi thënë 100 herë, ka dhe protein. Gjithashtu një akullore që ishte në ullje. Kemi këtë qumështin që blej gjithmonë. Bleva dhe një qumësht tjetër. Si dhe një snack. Besu se do ta në dark, këtë do shëndë një film. Dhe janë pak a shumë si patatina, por kanë protein dhe fiber. Dhe po të shikojmë ingredientët, janë më të shëndetshëm se sa patatina normale. Me gjitha të, nuk është se duhet i hani shumë. Dhe një serving është 130. Dhe kjo ka 4 serving, së më thënë, e gjithë pakoja është, sa i bie, 490 kalori, diçka e tillë, por normalisht unë nuk do ta të gjithën, edhe pse nuk është problem një herë, kur ju hahet. Dhe bukuria ime, ja ku është, sot nuk e mora me atë gjën cold foam, sepse është shtrentuar Starbucks njerës, është bërë shumë i shtrentë, çdo gjë është rritur. Dhe Charlton, që dhe kafe thjesht normale, kështu kam qënda unë para 2-3 vitesh, por jam droguar me këtë tani.
sa po mora një porosi nga Aricia dhe jam me shumë qef, po kam frik sepse në qofse nuk më bëjnë do bëjmë me nat sepse porosit online qofse nuk do më bëjnë do t'i kthej në dyqan dhe para është kjo si ajo tank top që po ju tregoj atë ditë. Materiali është shumë i mirë dhe të shohim si do të më ri. Dhe kjo është një ngjyrë tjetër në një mas tjetër që të shoh. Dhe do t'i provojmë dhe do të dua dhe duhet t'ua tregoj sepse nuk po flas dot. Të shkojmë lart dhe normalisht do t'ia tregoj të dyja. Kjo është bluza e parë ose tank top. Të them të drejtën, nuk shkonte me ato pantallonat linen, lino, si quhen në shqip. Nuk shkonte me ato, kështu që vesha një fund, shpejt e shpejt, sepse portoja të vishja xhinse, sepse kam idenë që kjo do të ishte një veshje që unë do ta vishja, edhe pse me xhinse mund të duket më mirë. Të them të drejtën, duhet të ri pas trupit, por kam idenë që kjo lloj bluze është për njerëzit që domethënë ri shumë bukur në njerëzit që janë thjesht të drejtë dhe unë jam pak curvy. Dhe nuk e di në më pëlqen apo jo, më duket si një gjë bazike, besoj se do ta mbaj dhe ngjyra më pëlqen shumë. Ngjyra më pëlqen shumë, por besoj se një numër më i madh se kjo nuk do të më rinte mirë. Besoj se do të më rinte shumë i madh. Kjo është large. Kam idenë që më ri shumë bukur, vetëm duhet të kem parasysh një bra të përshtatshëm. Dhe kjo është një bluzë për shembull që nuk e di, është pak e shkurtër, do ishte mirë me i gjatë, sepse unë kam qefti fut brënda, për shembull, i kam qefti fut brënda kështu. Dhe në qofë se në një ditë do kem abs nga palestra, do të më dalin shumë bukur. Nuk e di, më pëlqen, ngjyra njërë, ngjyra më duket fantastike. Ka këtë materialin ribbed, është shumë e but, do të shohim në dojet e but pasit e lahet, dhe është po, është vërtet shumë e butë dhe ngjyra është shumë yll, kam idenë që me sytë më shkon. Dhe është shumë comfortable, të ri pas trupit, do më thënë shumë ngusht. Imaginoni të kisha marrë small, nuk do më futej fare. Dalë të provoj me atë tjetërin. Kjo është medium, do më thënë nuk e kuptoja, jo large dhe kjo medium mua më rinë njësoj. Hetë se mere vesh këtë punë, mos më rinë më mirë kjo si me ndoni ju. Si ka mundësi? Është, nuk është i njëta, është pak ndryshe, është markë tjetër. Po edhe kjo ngjyra më duket shumë e bukur. Edhe pse kisha idenë që kjo ngjyra do të më tregonte më shumë sytë, kam idenë që ajo ngjyra tjetër më nxjerr më në pas, sikur më çel më shumë. Nuk e di çfarë mendoni ju, cila ngjyrë jeshile ose gjelbër më shkon më shumë, kjo apo ajo? Nuk besoj se më shkon fare me këtë veshje, kështu që do vesh xhinse që dua t'rregoj. Okej, okay, shikoni sa bukur duket me xhinse. Shumë bukur. Nuk e di pse kjo më ri tani medium dhe ajo large më ri mirë. Nuk e kuptoj ndryshimin. Imagjinoni të jap mësim kështu. Jo se është problem, po jo profesionale. Kjo është më shumë për në shtëpi, për në errands, për të dalë, për të mos dalë, por kur jap mësim, mund të ta vesh këtë, po duhet me një gjësi, për me ndonjë këmishë ose ndonjë cardigan, kështu që duhet me kujdes, në mënyrë që jemi profesional. Ralfi, si mendon ti për mamin? Ralfi do të bëj një dush zemra, po për toj. Ralfi vetëm këtë gjë do të luaj. Unë vi lart, ai më thot hajde poshtë. Do vetëm që ti hedh këtë gjën. Është e imja. Është e imja. Është e imja. Shëndet. Gjithashtu po pres dhe një pako tjetër, por nuk është për mua, është për një student i cili do të rikthehet në Japoni. Do të vazhdoj ta mësoj online dhe me qënë se kam pothuajse 3 vjet që e njoh, i bëra një dhuratë. Normalisht, sepse kam student shumë të mirë dhe më ka vlerësuar gjithmonë. Kështu që po pres të më vidha ajo dhe du t'ja tërgoj qëfar kam blerë. Qëfar i kam blerë. Tani, duke përgatit drekën, do shoh një vlog të Caitlin Nolan, në qofë se nuk e njihni,
është youtuber amerikane. Më pëlqen shumë. Kështu që atë do shoh. Hey, ora është 8. Kam mbaruar mësimin orën 6 ca. Isha me Charlton, poshtë po flisnim dhe po hanim një lloj pice, pite, pak a shumë. Dhe tani në fakt do ha do një snack. Në fakt nuk jam shumë e uritur, po kam idenë që më hajnë patatina. Do shoh pak Netflix. Zakonisht gjatë javës unë domethënë pastor fytyrën e më thetë thash. Po nuk, sikur nuk po ma ndjen, base maskën do t'a bëj nesër, gjatë ditës, kam edhe cleaning, do më thënë do pasër shtëpin paka shumë, dhe beso do t'a bëj nesër, kurse sot, thjesht do shiko Netflix, mirë do ishte të bëja një maskë në fakt, por do t'a bëj më vonë. Gjëja e keqe është pas Netflixit, mua më flihet gjumë, dhe nga një herë, është sekret, nuk e pasër fytyrën, nuk është mirë, mos u bëni si mua, Por përpiqem ta përmirësoj, jo përmirësoj. Dhe pas Netflixit do ta pastrojm fytyrën, sepse i dhash vetes dy zgjidhje. Ose tani, ose nëse nuk e bëj tani do vuaj konsekuencën, do të thënë si thuhet, do vuaj pasojën dhe do ta bëj me vonesë, kështu që do të vuaj. Mirë është ta bëj që tani, por me kë flisni? Un jam prokrastinatoria më e madhe e shekullit. Këtyre atletet në lavatrice dhe ok, në fakt janë bërë më të pastre përveç kësaj pjesës këtu. Qërëtën përluan muzikë më falë për, më tani për gjurëmën. Gjithashtu lava dhe vanset dhe shiko që fa ndodhi, u bë më keqë, do më në gjdo gjithë tjetër është e bardhë, janë shumë të bardhë. Vetëm kjo pjesa këtu do t'a bë me furqë kështu me klorë, jo me klorë, so me baking soda dhe me toothpaste, do më thënë me pas nëmbësh. Më vjen shumë keq sepse sincerisht i kam veshur vetëm një javë dhe mi dha motra për ditëlindje në qershor dhe vdes për tuaj këpucës thjesht nuk e di pse më bëhen shumë pis dhe kjo është era e parë që i lava. Jo, era e dytë, era e parë e bëra me një furçë kështu dhe më bë prap nuk e di ç'të bëj. Unë çon Charlton sot në kamion. No, kamion në rrugë? Jo, do ta them unë. Njerëz, unë me Charlton jemi në një mision. Kamion në bar. Do më lësh? Okej, më fal. Disa muaj më përpara, Charlton bleu një kamion sepse i duhej diçka, domethënë një kamion shumë koti. Sepse i duhej diçka në mënyrë që të merrte gjërat. Oh, kush e ka lënë këtë kafën këtu? Është kafe apo? Dhe gjithsesi, më fani për motin, sepse nuk e di në dukem apo jo, nga që ka shumë diell. Dhe po shkojmë në Home Depot të marrim një AC, do të thënë që e bën më të ftohtë të shtëpinë. Dhe do t'ja shpjegoj më vonë ku po shkojmë se nuk po më dalin fjalët. It is mine, I jump. Charlton do të më blerë Starbucks. Në mënyrë që unë të shkoj me të në këtë gjë të shpifur, do na zer kanceri. Do na zer kanceri njërës me këtë kamion. Do vdesi. Do vdesi.
banja aromës të me. Let's count how long it takes to start. Let's count how long it takes to start. Okay, ready? Yeah. It probably won't start the first time. Një, dy, tre. Oh, good. Okay. Un e kam synim në jetën time që nuk do t'i hip në këtë kamion sepse urej, më duket domethënë Drita, Drita nuk punoj. Po, Drita nuk punon. Air conditioner nuk punoj. Asgjë s'punon. Vetëm mos na hidh, të lutem. Të lutem mos na hidh. Unë jam me maskë se mbaro se ka një aromë shumë të keqe dhe jo se e kemi nga ne, po kur blem kështu ishte. Edhe kjo është më shumë për të, si që ata është më përpara, për të... E bleu $2,000 me cash në dorë, dhe më thënë, se është shumë lirë, është shumë koti. As sinjalet nuk përbën? Ok, as gjës punon në këtë... Kam frikë. Dhe po ju thoja se mund të petë qartë 100 erë. Arruve që po thoja, më kanë të petë... Oh, qyqja. Dora ime. Po i tregoj pak Amerikën, me që nëse kemi dhe dritare mbrapa. Këtu gjami është pak i qarë, nuk e di në duket. Unë kam frikë, do me thënë, kam turp nga njerëzit. Të me shohin... Kushe di si to njerëzit... Dhe si që po ju tregoje, ne do shkojmë të marim një ajër të kondicionuar që të instaloj Charlton, sepse është shumë vap në shtëpin tonë. Dhe kur e hapim ajrin e kondicionuar, harxojmë shumë lek, sepse nuk punon mirë tamam, nuk di t'ua shpjegoj. Dhe do ta bëjmë në një mënyrë ndryshe, shpresojmë të funksionojë. Mirë, po Charlton i bën vetë këto gjëra. Shpresoj të më dëgjoni nga zhurmë, nuk e di. Dhe më mori në mua, sepse duhet ta ndihmoj, mund të jetë shumë e rëndë dhe unë tani me ato peshat që bëjnë në palestër, jam shumë e fortë. Kaq ishte. Kanë mbetur edhe 2 minuta në destinacion dhe unë do të arrit të marr frym. Deri tani nuk kemi vdekur. As kancer nuk kemi. Raundi 1 mbietova. Duhet ta bëjmë prap kur të ikim në shtëpi. Un kam turp me këtë gjën. Door for me. Yeah, no.